Balkan Web'in. Pa jo kjo veshim jo buda, Allah që... Mu veshe? Da. Pa, a më kje mu? O të veshe kjo. Jemi live! Live! Tu na me... bëni live me Rioni, Orion! Orion, na bëni live me! Ja, prit! Rioni! Ma kam pjesë, kam për të shikële! Ma bëni live me Idrën! Orion!